Soldado innamorato, këndon, sapete hystë. Leroy Anderson, Slade Wright, interpreton orkestra. Offenbach, Orfej in the Underworld. Strauss, Radetzky Marsh, It's the Final Countdown, Europe, interpreton orkestra. Thank you.
le sento in vostri braccia. Non te basta che sta faccia lungo, stringa forte braccia a me. Oh!
muzica është gjithçka. Gjithçka s'është asgjë. E pra, jeta është në lëvizje, gjithmonë. Unë do t'uroja për ju një vit të mbarë, perfekt, ashtu si që rajnë akrepat e orës 12 mbi 12. Prandaj një 2012 nga tuti orkestra. Gëzuar!